Takimi i shkruetarit të partisë demokratike, Sali Berisha me gratë demokrate, nisi me probleme me fonin e sallës, kur pjesëmarrëset u detyruan të këndonin himnin kombëtar. Në fjalin e ti, Berisha theksoi se pas rotacionit të pushtetit do të shpallë nën grata, George Sorosin, të cilin e akuzon se ka lobuar për të shpallur të padëshirueshëm në Shtetet e Bashkuara. Unë kam kërkuar publikisht shpalljen e ti nën grata. Në emër tuaj, do t'i them ati se kjo forcë konservatore në pushtet, një nga aktet e para, e shpallja e ti nën grata përgjithmonë. Në takim Berisha i ka kthyer edhe përgjigje deklaratave të ambasadores amerikane Yuri Kim. Në një dalje televizive u shpreh se po fitoi Berisha duke shkelmuar kushtetutën e saj, e cila fillon we the people, ne populli, po fitoi Berisha nuk do t'i jap dorën apo nuk do të trokas në derë. Dere Sali Berisha si kryetar për doja apo kryeministra apo çdo pozicion që tjetë, do tjetë gjithmonë e hapur për ambasadorin apo ambasadorin e Shteteve të Bashkuara. Me të vetmin kusht, në rast se ajo do të quhet Yuri Kim, në çfarëdo funksioni që tjetë, kur nuk do shkel dot në zyrën time pa u kërkuar ju të falur për barin që u serviri. Si pas Berishës, Basha ka frikë se në zyri kanë vënë përgjues. Të dalim nga zyra se kemi regjistrues ku nga Berisha, më ka fut Berisha regjistrues dhe të bisedojmë jashtë. A mund të imaginoni ju? Duke theksuar se ku vendi 11-dhjetorit do të realizohet, Berisha tha se janë mbledhur rreth 5000 firma, ndërsa theksoj se kupola e Partisë Demokratike është zgjedhur pagar, ish-kryeu i Partisë Demokratike kërkoi dorëheqjen e tyre. I kërkoj sekretarit përgjithshëm dhe nën kryetarëve të Partisë Demokratike në radhë parë të japin shembullin duke dhënë dorëheqjen